Russian Day TM, yes sir, dito na kanalin team. Atëherë video e sotme është një video në të cilën do t'ju tregoj se çfarë mbaj në çantën time. E kam thënë këtë video tek ju pasi në videot e mëpërparme që kam hedhur në kanalin tim të YouTube-it, ju kam pyetur nëse keni ndonjë mendim për videot e mia të radhës dhe një vajzë më ka kërkuar të bëj pikërisht këtë video. Kështu që shpresoj që ta pëlqeni sa më shumë. Unë kam marrë çantën time të preferuar, ato që mbaj dhe më shpesh për t'ju treguar juve sot. Për qënë sa më e sinqertë dhe sa më realiste për ju, nuk e kam lëvizur fare dhe e kam lënë ashtu siç e mbaj në përditshmërinë time dhe gjërat brenda saj. Kështu t'ju tregoj në fillim çantën. Çanta është kjo këtu. Është ngjyrë kafe, sepse dhe veshja ime në përditshmëri dhe preferenca ime janë këto ngjyra, kafe, beige, tek ngjyrat e tokës. Dhe kjo është një nga çantat që unë përdor më së shumti dhe kombinoj me veshjet e mia. Si që pat, në çantë duke kjo mini kuleta, kështu nga jashtë, sepse në të vërtet, unë përdor më shumë çantat që janë të vogla dhe për arsye sepse fus shumë gjëra brenda çantave, për herë do të thënë do duket në një gjë jashtë saj, sepse nuk është se i zënë të gjitha gjërat dhe do dalin në një gjë që do duket shumë jashtë siç duket dhe kjo kuleta tani. Atë tani po hap çantën dhe do të tregoj se çfarë mbaj brenda saj. E para është kuleta, normalisht, që është një nga gjërat më të rëndësishme dhe që duhet më së shumti në çantë. Dhe kjo është kuleta ime. Në ngjyrë mustard, unë ngroj shumë shpesh e verdh në sak, ngroj shumë shpesh të kuletën e kam marrë në verdh dhe kam mbajtur akoma. E dyta është kutia me syzet e mia. Janë këto këtu, janë syzet e mia që unë i përdor dhe i kam vetëm për kompjuter dhe sepse janë pak përtate dhe nuk më pëlqen që të rigja gjikos në syze vënd, i mbaj për herë në çantë me vete që kur t'jem para kompjuterit t'i vendos. Vazhdojmë më te. Në çantën time gjithmonë ka një pak oletra të lagura pasi i përdor për herë dhe mund të bëjmë pjesë ose ndoshta make-upi mund të jetë prishur për momentin dhe nuk dal asnjëherë pa letra të lagura në çantë. Gjithashtu të shumë të rëndësishme janë çelësat të shtëpisë, që mua më zënë gjysmën e çantës. Janë këto këtu, mbaj shumë kështu më shumë kukulla se ta çelësa. Dhe për herë kam pak problem të them të drejtën me çantat, sepse siç ju thash dhe më përpara, unë mbaj çantat shumë të vogla dhe zor se më zënë të gjitha gjërat që unë mbaj. Dhe këto çelësat nga që i kam vendosur shumë kështu arusha në të, me zor mi zënë dhe i shtu për herë kur i fut në çantë. Por që duhem pas tjetër çelësat që mund të dalin pas çelësat e shtëpisë me vete. Gjithashtu, një gjë tjetër që është dhe kjo shumë e rëndësishme për mua, që nuk më mungon asnjëherë, është kjo këtu antibakteriali i duarve. Unë mbaj për herë me vete. Pasi më qëllon ndonjëherë kur jam duke ikur për punë, që mund të ha diçka përpara dhe mund të jem jashtë, ndoshta nuk kam mundësinë në një tualet i afër, që mund të shkoj për të larë duar, ose kur më bëjmë pis me ndonjë gjë tjetër, për herë përdor këtë antibakterialin këtu. Për t'i pastruar për momentin deri sa të gjej një tualet afër për t'i lartë aman siç duhet. Ose kur mund dua të disinfektoj ndonjë gjë pranë që më duket e pisët, pasi kam shumë problem pas të vdin. Dhe jam shumë e fiksuar te kjo pjesë dhe përdor për herë. Atëherë do të vazhdoj përsëri duke treguar se çfarë kam në çantën time, por doja që të shtoja edhe diçka. Sigurisht unë kam pyetur për herë dhe tek videot e mia e më përpareme, nëse keni ndonjë mendim ose dëshirë që çfarë doni që unë të sjell të ju, video që të realizoj, të më jepni mendimin tuaj. Kështu që dhe në këtë video, poshtë në koment, mund të më shkruani se çfarë mendimi keni për videon e radhës dhe çfarë dëshironi ju që unë t'ju tregoj. Kështu që nëse keni ndonjë mendim ose hezitoni, por më shkruani dhe më thoni dhe unë sinqerisht do të mendohem që t'ju sjell të ju. Ndoshta nuk mund t'ju sjell shumë shpejt, pasi dhe këtë video jam vënuar pak për ta sjell, por do të mundohem që ta sjell sa më shpejt të jetë mundur, videon dhe ta hedh në YouTube, në kanal.
Le të vazhdojmë me çantën, duke parë se çfarë ka brenda saj. Atëherë, tjetra është USB-ja ime, që unë e përdor shpesh dhe kam shumë gjëra të rëndësishme në të dhe gjëra që më nevojiten. Dhe mbaj për herë në çantë me vete. Nuk e largoj asnjëherë nga çanta. Po. Tani gjeta edhe një gjë që është shumë e rëndësishme për mua dhe nuk mungon asnjëherë në çantën time, që është kjo këtu, është një llastik flokësh. Pasi flokët shpeshherë mund të më bezdisin, unë për herë mbaj llastik me vete që mund t'i kap, t'i mbledh për momentin ose kur jam para kompjuterit, më bim para fytyrës, nuk i duroj dot dhe mbaj për herë llastikun me vete për t'i kapur. Gjithashtu mund të gjendet në një vaz, si këtu në këtë rast që unë kam lënë në çantë, pasi shpeshherë ku bëjmë gati në mëngjes, bëhem gati shpejt, nuk jetë herën dhe mund të harroj për herë që të bëj vathët dhe kam për herë në çantë një vath që mund të më ketë ngelur aty dhe vendos pasaj më mbrapa kur jam më e kthjellët, kur kam kaluar mëngjesin, kam pirë kafen time të mëngjesit normalisht. Edhe shikoj që më mungojnë vathët dhe pastaj i gjej në çantë dhe kam për herë aty brenda dhe i vendos më vonë. Pasi bijuterit janë shumë të rëndësishme për mua dhe më pëlqen shumë. Dhe në fakt rrallë herë mund të dal pa bijuteri vënë, vetëm në rastet kur mund t'i harroj ose kam qenë vonë për të shkuar diku, jam rëvon dhe kam dalur me shpejtësi. Vetëm në këto raste mund të dal pa bijuteri vënë. Rastet e tjera jam gjithmonë me bijuteri, me tunaza, me orë, me vath, me varse dhe kështu. Gjithashtu, në çantë mbaj dhe këtë parfumin tim, që për momentin është drejt fundit, dhe nga që e fus për herë në çantë, tapën momentalisht nuk po ja gjeja, ndoshta e kam në një çantë tjetër, por e mbaj për herë me vete, që nëse kam një ditë që vënohem shumë dhe më duhet të jem gjatë gjithë ditës jashtë shtëpisë, mund të parfumose më vonë. Nga darka ose mbazita. Atë një fiksim im tjetër në fakt është se unë për lokale janë disa lloj sheqera si këto këtu që në fakt të i kam marrë në një restoran, në një restorant në Budva, kam qënë me pushime dhe i kam marrë, janë sheqer, janë tje sheqer. Është thjesht një fiksim im në fakt, ku shkojnë në përvendet që janë të sheqerit si të lezetshëm, do një paketim të bukur. Unë nga që nuk konsumoj shumë sheqer, pasi normalisht bëj dhe palestër dhe mundohem të mbaj trupin në formë, ai sa munda. Nga që nuk konsumoj shumë sheqerin, siç po thoja, i marr me vete këto që më duken si të lezetshëm për herë dhe i fus në çantë dhe në çdo çantë time mund të gjesh në një nga këto sheqerët e vegjël. Por dhe gjëja e fundit që mbaj në çantën time dhe jo më pak e rëndësishme është kjo okuleta këtu si që tregova dhe më përpara, që unë e mbaj më së shumti me vete në ditët kur normalisht jam në punë, duhet të shkoj në punë dhe do të vënohem, pra nuk do të kthehem në shtëpi për një ose dy orë, por do të jem jashtë për një kohë të gjatë. Mbaj për herë kutinë e ndihmës së shpejtë, e quaj unë këtë, që e mbaj për herë me vete. Dhe kam këtu disa gjëra që do t'ju tregoj tani. Te kjo kuleta e vogël, siç po ju thosha, kam make-upin, pasi normalisht unë përdor make-up për herë dhe mund të jenë shumë të rralla ato ditë, për mosëm vetëm ndonjë ditë të diele, që dua të bëj edhe pak pushim dhe fytyrën dua që të relaksohet, pak të qetësohet nga make-upi që përdor për ditë. E lë të freskët dhe pa make-up. Por në ditët e tjera unë për herë lyem dhe në momentet që mund të jem në punë dhe jam tërë ditën për jashtë, normalisht do të thonë tualeti mund të prishet dhe mund të bjerë dhe unë përdor këtë kuptim këtu të ndihmës së shpejtë, siç po e thosha që e quaj, dhe kam disa nga make-upet e mia që mund ta rregulloj në momentin e fundit ose një buzëkush në gjë. Dhe do t'ja tregoj tani. Atëherë, e para është ky lip balmi këtu, që është shumë i mirë dhe ka një shije shumë të mirë. Tani në dimër, në fakt buzët, mund të më rrim pak të ashpra, normalisht nga i ftohti, ose mund të më qahem pak dhe përdor këtë lip balmin që në verë nuk është se i përdor dhe shumë.
Tani në dimër i përdorim më tepër, më japin atë ndjesinë e buzëve që më bëjnë shumë të buta dhe ka një shije shumë të mirë. Gjithashtu, mbaj me vete gjithmonë dy korrektor, pasi kremin pudrë nuk e mbaj me vete asnjëherë, nuk e fus në çantë. Luajm që në mëngjes dhe nuk mbaj më me vete. Por korrektorët asnjëherë nuk mungojnë në çantën time. Në këtë rast janë këto të dyja, është ky My Blind dhe një cover stick i Essences, që e ka marrë te Rossmani. I mbaj me vete dhe mund të luajm të modifikoj make-upin në moment. Gjithashtu, gjë tjetër është kjo këtu, është fuqia e faqeve. Dhe një bronzë. Normalisht këtu pas kam dhe një sfungjer që mbaj me vete për të përhapur për lyre me cover. Një labelo tjetër për bluzë. Kam të këtu. Një eyeliner, sepse të eyeliner do t'ja them dhe arsyem pse mbaj në fakt me vete. Shpesh herë mund të më ketë ndodhur që jam bëjër me eyeliner, edhe pse nuk luem për ditë me eyeliner, më përqenë më shumë të luem me tonë e sysh dhe përdor radhë herë. Por në rastet kur përdor eyeliner, duke qëndruar, duke mos pasur mëndje nga një dite gjatë ose dhe lodhshme normalisht, vendos duart në fytyrë, në sy, duke i fërkuar këshu dhe pasaj pas një 2 minuta është mendojmë dhe them o mos, unë kisha bërë syt me eyeliner sot dhe shoh që eyeliner im është prishur komplet dhe dalë para pasyrës pastaj me letrat e lagura normalisht e fshi dhe më do më duhet eyeliner për ta rregulluar. Kjo është dhe arsye që unë baj eyeliner im me vete. Dhe të tjera që janë në këtë kulet është dhe kjo këtu, një është një laps buzësh. Të gjitha të tjera janë lipstick. Lipstick janë të gjitha për buzë, si që unë të shikoni dhe këtu. Pasi unë jam shumë e fiksuar për pjesën e buzëve. Mbaj prejër nuk e ditë, me thënë, nuk fus as njerë vetëm një buzëkush në qantë, por fus të gjitha lojët e buzëkushëve që mund të kema të përpara, i kap dhe i fus, zën gjyrë, rozën, nudin, sepse nudin përdojnë më shumë, të me shkëllqim, të kuqen, vishnjën e ka me vete, i mbaj me vete buzëkuqet. Pasi dhe buzët janë pjesa që mund të prishen më kollaj, normalisht, sepse mund të hash diqka, mund të pish diqka dhe do ikin, do fshien, dhe i përdojnë për erë me vete, duke unë dyër gjatë ditës, dhe i mbaj në qantën time. Pra këto ishin gjërat më të rëndësishme që unë mbaj në qantën time dhe ato të cilat më nevojiten më së shumti në përditshmëri. Shpresoj që kjo video t'ju ketë pëlqyer sa më shumë. Sikur se ju thash dhe më parë, mund të më lini në koment dëshirat që mund të keni ose mendimet tuaja për video që donin që të realizoj në ditët në vazhdim. Dhe do të mundohem që t'ua sjell tek ju. Nëse e keni pëlqyer këtë video, më bëni like, gjithashtu dhe subscribe në kanalin tim. Ju puth fort, mirë pafshim dhe që jemi në videot e tjera.